Se nga gjykata apelit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të dielën në mbrëmje, përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike i grupimit Berisha, Ledjo Nuraj, depozitoi në KQZ kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e 14 maj. Të njëjtën gjë bëri edhe përfaqësuesi ligjor i grupimit Alibej. Për të diskutuar mbi këtë çështje do të kem në këtë moment në një lidhje Skype ish-kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Kristaq Kume. Zoti Kume, faleminderit edhe për shëndetje. Përshëndetje. Fillimisht për të kuptuar pak cilat janë le të themi procedurat që ndjek një subjekt politik për të regjistruar në zgjedhje. Që një subjekt politik, pra një parti politike të regjistrohet në zgjedhje, do të marrë titullin e subjektit zgjedhor. Në bazë të nenit 64 të kodit zgjedhor, duhet që të paraqesit përpara këtij institucioni disa dokumenta në të cilat bëjmë pjesë. Vërtetimi që partia përkatëse është e regjistruar në gjykatën e re të gjyqësor Tiranë. Emri, mbiemri dhe adresën e kryetarit të partisë, i cili është dhe personi i autorizuar për të paraqitur pastaj kandidatën. Emri zyrtar të partisë, shkronjën historë dhe adresën, specifikimet e vulës së partisë, emrin dhe mbiemrin, adresën e financiarit e kështu me radhë. Që do të thotë që nëse njëra nga këto dokumenta mungojnë, do të jetë vështirë që të realizohet pastaj kërkesa. Të merret parasysh dhe partia përkatëse politike të marrë titullin e subjektit zgjedhor, pra të bëhet pjesë e procesit zgjedhor. Kjo është ajo që ka parashikohet në legjislacion. Besoj ju i keni parë të dyja kërkesat. Cila prej këtyre le të themi përmbush? Është i kërkesa e pjesën proceduriale apo dokumentacionin ligjor që kërkohet? Kërkesa e depozituar nga grupi i Partisë Demokratike që drejtohet nga zoti Alibej ka edhe atë që ka kërkon pynen që është vërtetimi që partia është regjistruar në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë. Kurse, në kënim time, grupi i rrethemirimit, ose partia demokratike, pjesa që drejtohet nga zoti Berisha, ka depozituar në vënd të këti vërtetimi vendimin e marë nga në shkallën e parë nga gjyqtari Zhukni. Që do të thotë që, o që se lexohet, thotë, pa emocione, kërkesa e ligjit, dokumenti i marrë nga zyra e gjykatës ku janë të regjistruara subjektet politike, është ai që kërkon legjislacioni dhe jo vendimi. Për të mos shkuar më tej pastaj se çfarë ka ndodhur pas marrjes së atij vendimi, nëse ai vendim është apo jo fuqi realizues, pra ka fuqi për të realizuar si tjilë e tjera tjera, është tjetër diskutim. Por në këto kushte, cila nga kërkesat legjitimohet? Atëre kërkesat... Të dyja palët pretendojnë për legjitimitet. Palët mund të pretendojnë qëfar të duash, qëfar të duan ato dhe si të duan ato, por ama, ligji e ka mirë të përsaktuar. Midis dokumentave duhet të biesh edhe vërtetimin që e merë nga zyra e regjistrit të partive politike dhe shoqatave në gjykatën e rrethit të Tiranës. Pra do të marrë shprandeja në punësja që është atje, pasi i bën kërkesën, të pajis me një vërtetim të tilën, cilë të po, partia është kjollë parti, në kratë partia demokratike, është regjistruar në regjistrin e rrethit gjysor, të gjykatës e rrethit gjysor të Tiranës, dhe kryetari i saj është Filani, që në të rast i bie tjetë i shkurtur emri i kryetarit të dorëhequr, zotit Bashë. E keni fjalën për, pra nëse ju do të ishit aktualisht në postin e kryetarit, le të themi, të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, cilën parti politike do të regjistroni? Nuk e lejon, nuk i ka krijuar asnjë hapësirë ligji, nuk e krijuar asnjë hapësirë ligji zotit Celibashi, që të filloj të vlerësoj se cili dokument është më i vlefshëm nga tjetri. Absolutisht jo, sepse dokumentat kasin vetë. Njëri është ai që kërkon ligjin në mënyrë eksplicite të shkruar. Vërtetimin që partia është e regjistruar në gjykatën e rrethit. Pra, do shkosh në gjykatën e rrethit gjyqësor të Tiranës,
në zyrën përkatëse ku mbahet regjistri, dhe atje do marrë dokumentin për ta futur në dokumentat që do paraqitesh tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nuk do të marrësh dokumentin, pra një vendim të kësaj gjykate, i cili nuk ka shkuar deri në fund të tij, pra nuk është nuk ka prodhuar regjistrimin, pra regjistrimin e ndryshimeve të bëra në Partinë Përkatëse, në Partinë Demokratike. E qartë. Po ndërkohë Nini 64.b e kodit zgjedhor thotë se kërkesa duhet të dërgohet me emër dhe mbiemër në adresë të kryetarit të partisë. Që në këtë rast është Partia Demokratike. Po. Në rastin e grupimit Ali Beaj, kërkesa në fakt nuk ka shkuar në emër të zotit Lul Zimbasha, por ka shkuar në emër të përfaqësuesve ligjor. Tash, shikoj, mos e gatroj, është tjetër gjë. Mund të jetë kjo një pengesë? Po. Edhe një jo, kërkesa që mund të bëhet, që i bëhet komisioni qendror të zgjedhjeve për të regjistruar, nuk është domosdoshmërisht e detyrueshme që të bëhet me firmën e kryetarit. Jo, nuk thot ligji gjë të tillë. Kjo është një korrespondencë që bëhet midis institucioneve dhe ndërmjet institucioneve të këtij parti politike dhe komisioni qendror të zgjedhjeve, që mund të bëhet nga zyrtarët në këtë rast. Zyrtari i zgjedhur është ky që thatë juve, që është sekretari për çështjet ligjore, dhe po ashtu edhe me sa diun edhe Partia Socialiste të njëjtin gjë ka bërë, pra sekretarin për çështjet ligjore i ka thënë i merr këtë dokument, merr këtë dosje dhe paraqite në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. A midis të tjerave që duhet përmbajt dosja është edhe ajo që thatë ju, pra në dosje duhet të ketë një dokument në të cilën të tregohet se kush është emri, mbiemri dhe adresa e kryetarit të partisë. Është dokument pjesë dosjes, i cili sipas këtij është pjesë dosjes apo është decizive dhe kërkese pa diskutueshme, le të themi, e patjetërsueshme në këtë fazë aplikimi. Patjetër që duhet të jetë kjo kërkesë, sepse patjetër që duhet të jetë edhe ky dokument. Pra dokumenti i parë është vërtetimi, të cilin vetë e merr kush. Që dërgohen, depozitohen në këtë fazë apo jo? Po, pra, bashkë të gjitha. Po. Pra, edhe njerë, dorëzohet një zarf Komision Qendror të Zgjedhjeve, në të cilin përmbahen këto dokumenta. E para, vërtetimi i marrë nga gjykata. E dyta, shkresa në të cilin tregohet se kush është emri, mbiemri dhe adresa e kryetarit të partisë, që mëtej, neni, e sqaron se është pikërisht ky ai që do të bie, që është i autorizuar për paraqitur nesër kandidatën e këti subjekti në qofë se do registrohet kjo parti politike se subjekti zgjedhor. Ashtu si kurse, krasë duhet djetë specifikimet e vullës, duhet djetë emri dhe mbiemri i financierit të partisë, duhet djetë dhe emri dhe mbiemri i personët kontakti, pra i që do të përfaqësoj partin për katëse në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pra janë këto 5-6 shkresa, 5-6 dokumenta, që duhet jenë që të gjitha pjesë e kërkesës për të regjistruar partia si subjekt zgjedhor. Njëra prej këtyre të mungoj, nuk mund të regjistrohet dot partia si subjekt zgjedhor nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kurse se kush është shtëpia, se kush është shtëpia këtë kërkesë të zarf, se kush e dozon këtë zarf në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kjo nuk ka rëndësi fare. Në këto kushte a vjet në pikpyetje edhe regjistrimi